Kreu I Partisë Demokratike u paraqit këtë të hënë në SPAK në zbatim të masës së sigurimit, detyrim paraqitje të vendosur ndaj tij në lidhje me dosjen Partizani. Pas daljes nga ambientet e prokurorisë së posaçme, Kreu Demokrat foli për mediat, ku nuk I kurseu akuzat për gjyqtaren Irena Gjoka. Fsheja në formularin e dekriminalizimit, fsheja në formularin e vetimut, fsheja në ILDKP, të gjitha këtyre ILDKP-i përbëjnë krimen vetvetes secili prej tyre. Berisha deklaroi se Irena Gjoka nuk ka pasur kritere që të bëhet gjykatëse, edhe se po mbrohet duke përdorur manovrën e hetimeve paraprake. Irena me shumë biemër e kishte lëshuar për noterin në Fier për të marrë avokat që të kundërshtonte vendimin e dëbimit nga Greqia. Pra, bie tërësisht alibia se nuk kishte djeni. Me 7 maj 2025, Altin Troplini, poja I Skapit, deklaron fillimin e hetimeve paraprake. Hetimi të mburoj për të mos lejuar shkarkimin e saj, për të mos lejuar veprimet administrative ndaj saj, mbasi thot unë po e hetoj. Ndër të tjera, Kreu Demokrat deklaroi se gjyqtarja Gjoka është dëbuar 2 herë nga Greqia dhe se ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit.